Gjatë momentit në të cilin Irani nisi sulmet me raketa në drejtim të Izraelit, Radio Televizioni Shqiptar ka mundësuar disa intervista ekskluzive me disa shtetas shqiptar që punojnë dhe jetojnë në Izrael. Një situatë të vështirë dhe të frikshme kanë cilësuar bashkëdhetarët tan gjendjen e krijuar si pasojë sulmeve me raketa nga Irani. Gjatë një lidhje me RTS24 ata tregojnë frikën dhe pasigurinë që kanë përjetuar për rreth 2 orë. Ishte një tmerr i vërtet, ishte edhe tash unë akoma po dridhem. Por ajo që ishte më e tmerrshmja se përpara raketave ndodhi një terror në Jafo ku vran, ku dy terrorista dolën me armë edhe vran 10 veta të pafajshëm. Dua them që një situatë shumë e vështirë dhe shumë e frikshme dhe në këtë moment mua më dridhen duart, më dridhen gjithë trupi. Një strumë shumë i tmerrshëm, i papar. Gjithë shteti Izraelit është alertu, është alertu dhe të gjithë rrinë për dhoma sigurie, në për të bunker, në për vend strehimet që i ka ngritë Ministria e Mbrojtjes. Ka qënë rreth gjysëmore nostra, ndosha më shumë, 25 minuta, gjithë Izraeli, nga veriu dhe në jug, në detin e vdekur, në shkretët tjirë, në Negev, do të ndoshta ajo cepi fundit jugor që quhet, ajo është qyteti i Lapit, gjithë vendet e tjera kanë qenë në sulm. Irani ka lëshuar të paktën 200 raketa në drejtim të Izraelit, ndërsa sulmin e konsideroi si akmarrje pas vrasjes së liderëve të Hamasit dhe Hezbollahut.